Mirëmbrëma, mirëmbrëma! Mirë se keni ardhur në Dancing Portokalli! Sot do të jetë një mbrëmje ndryshe nga çdo herë tjetër. Do të jetë një maraton e madhe kërcimi. Siç e shikoni, juria është gjitha në këmbë dhe po kërcen. Dhe loja sot është ai që ulet i pari fiton këtë konkurs të maraton kërcimi. Edhe babagjyshi viti 3 që kemi aty do t'i vëzhgoj dhe do t'i caktoj fituesin e kësaj mbrëmje. Stop muzika. Ua, wow, Bona. Ua, fitova. Pse në këmbë, Bona? Ku do gje? Jo, është e kundërta. Kush rrin në këmbë eliminohet. Jo, mi Bona. Gjithsesi, tani babagjyshi ynë i nderuar do të caktoj se kush ishte fituesi sa i e vëzhgoj këtë konkurs të këti fillim programi. Atëri fituesi është... Oh, si më rezemra. Lori Bana! Bravo, Lori! Lori është ulur e para, e meriton duar trokitjen. Ajo që do të fitoj Lori, është surpriz për në fund të programit. Dhe duhet ju bëjmë e dije, se mba se ju nuk e njohët, por babagjyshi që ishte këtu me ne, ishte Eno Popi! Eno Popi gati shpejtë. Unë pa ty e bëjtë të program në mënyrë të përsosur, në mënyrë perfekte. Në fakt, tip të program, Bora nuk e bëndot pa Enon, po nejse, apo jo më kryetar? Po. Qa bën mo? Ua, mi shkurin pupjat kryetari. Qa bën mo kryetar? Ja, një të vogël të oqa, po edhe ne nuk bëjmë dot pa ty zemër. Edhe pa mua nuk bëni dot. Moj, Lori, qa ke që bërë gjelozemi? Homi. Qa ke? Mua më do kryetari. Goca, goca, mos u zini se jemi në javën e 10 edhe duhet jemi shumë të kujdesshme me detajet, ë? Unë nuk falë më tek detajet. Ka filluar ky konflikt i juris pak nga ngacmime në fillim, kështu që bëhemi gati për të filluar të program për sot. Tha që do t'jetë emocionues dhe do t'jetë shumë i veçantë, sepse sot konkurentët tanë do të tregojnë nga një barsalet të tyren, barsaletin e vitit. Dhe në qovë se juria do të qeshi, a i do të fitoj 5 pik plus për kërcimin e ti. Dhe në qovë se juria qesh me lot, a i fiton 10 pik. Në qovë se juria nuk qesh, minus 5 pik do të ketë konkurenti. Që që po e filloj unë me një barsalet. Ishte një një qift, edhe këtë burri, me gruan, kishe shumë probleme gjithmonë e bulizon të gruan. Edhe një dit gruaja i tha. Burtha, më the dhe një herë lop, unë do ikin nga shtëpia, do të lë. Miri, thaj, nuk të themë. Edhe kur edhi darka, gruaja tha, unë po shkoj të shtrijem se më dhëmbin këmbët. Dhe burri tha, këmbët e para apo të mbrapa? A masa i pukur që ishte. Fitova 5 pikë, se juria qeshi. 5 pikë. Ta shti do të fillojmë me njëherë me kërcimin. Dhe i pari që vjen sot për kërcyrë, jam unë. Unë dhe aji. Aji dhe unë. Ne të dy. Vetëm ne të dy. Ne të dy të nashoj gjithë bota, gjithë bota do nashoj ne të dy. Sepse jemi vetëm ne të dy dhe askush në botë. Dhe të fillojmë muzika. Do të bëjë emrin tatu, nëse e më. Do t'i puthu në sytë e du, në andër. Se mje bërë ti obsesion, s'ka që lisë që të refuzon. Do të bëjë emrin tatu, nëse e më. Vajzë. Afrohu pak se nuk mund të pres. Më lërë të put dhe pas të të vres. Më lërë të mbaj sot në kratë e mi. Dhe mos më zgjo nga kjo andër jo. Atere përfundon këtësimin Bora dhe Donaldi. Okej, okej. Për para se... Juria të japi pikët të dhe të thoja që... Dalje pak, o vla. Për para se juria të japi pikët dhe të thoja që kjo skena qenë ka shumë... Wow. Okej. Se, nuk ishte pas njërë ti? Jo, se unë kam ndetur gjithë kohës në dy vite në prapa skenë, në aty në Ersir. Okej, dhe... Po, duat të them që kjo skena qenë ka shumë e shumë e bukur se skena e më lërë të flasë. Okej. Atere, Bona, që me ndonë për të kërcirë?
Në fakt, kërcimi juaj ishte vërtet shumë sensual, do thoja, por vura re që Donaldi ishte si i shpërqëndruar, si kur shikoje shumë vërdalti, Donald. Jo, jo. Edhe, jo, nuk duhet shikoje shumë vërdalti. Jo, po nuk është e vërtet, sepse... Më shumë i fokusuar... O, më më li të flasë, o, vla, folje ti të flasin më ratë. Duhet jeshtë i fokusuar të këpërtira e... Po, më li të flasë, o, vla, a folje ti, o, plak, qa është kjo, plak? Po, po flasim, edhe duhet të shohësh hapat e saj, dhe jo të shohësh vërdal, dhe mendoj që shumë njërë ta bën që të lënë në pra paske. Jo, nuk është shkurt. Sa më shkurt jetë mundu të lutem, ca vlerësimi këti bona për kërcimin tonë? Vlerësimin maksimal për Donaldin vetëm, 5 pikë. 5 pikë! Lori Bala? Unë ndryshe nga bona pash vetëm hapat. 5 pikë! 5 pikë, 2 pesa! E do ti pesën ti me dio. Ja, pra mi shkrysht. E lirë sa qire, oke. Mëllë të gizani? Unë nuk i ndajmë kryetarit, 5 pikë. 4 pesa dhe një fitova 5 pesa 5 herë po jo plak po jo në më thëmë po 5 herë jo 5 herë jo është vërtet 5 herë jo shpirti im tani unë me ndoj që ti të shkosh atje mbrapa se mos më largohesh e dishtë mbrapa jo një shpirt hajde ik love you pacim të dua shumë është Donaldima edhe ja caj gojë kushe ka cëmon se një kuzari. Tani fillojmë konkursin e vërtet. Ai që do të vinë në skenë, ka qenë konfliktual jo vetëm me Jurin, por edhe me kolegët e ti. Të ndjekim Eni Shehu. I wanna catch you like every time that you fall. I wanna give you the world. World that is outside your walls. If I was God, I would save you. Take you where you belonged. If I could, I would get something new, then I would have what it takes. Make you feel. Mbaroi kërcimin e tyre, Eni dhe Odeta. Çfarë gjallërie, vrulli që kishte ky kërcim, pak më shumë duk mua, nuk e di se s'mendon Juria për këtë. Urdhëroj mikrofonin Eni, sepse është momenti që ti do t'rregosh një barsalet, por shkurt, ë? Shkurt fare. Mjafton një fjalë ose nuk e di, sepse nëse Juria qesh, ti ke 5 pikë plus në vlerësimin e saj. Nëse nuk qesh, minus 5 pikë. Po qeshi me lot, pasaj 10, po nuk besoj me lot. Shkurt, lutem Eni, shkurt. Okej, një barsalet shkurtër, pra ishte një gjilpër, edhe rambi një i riq, edhe tha, ua paska parti. Qeshi Olta, vetëm Olta qeshi. Ti fitove 5 pikë, Eni, fitove 5 pikë. Në fakt, kot qesha dhe unë, se kuptova fare që tha, po nese, po qesha se kisha dhe mos merte minus 5 pikë. Në fakt, kërë e kam të reguar unë këtë barsalet, në 1982-shin... Hopë se që atjere di, po na? Mbaj mund që kam qënë bi paralele, dhe unë të regu edhe aji miku im që ishte poshtë meje, poshtë paraleles, pra, qeshte. Qeshe, aji shumë sa ngelli nofullë a hapur, edhe sot e kësaj dite, thonë që me zi e mbyllë nofullën miku im. A, po i po të pësuar paralizë faciale. Nuk e di. Imagino sa bunë ka qenë atyre, tani ishte kotë fare. Ilirë, shkurt, sa më shkurt opinionin tënë, për shkurt, të lutem, shkurt. Me sa pash, ti e kësirë mbrapsh, përse e kësirë mbrapsh në origjin? Kësirë mbrapsh? Unë nuk e di se që do të thua është ti me këtë këthimi mbrapsh. Mbrapsh. Unë dit ju them që unë e shijova edhe jam knaqër shumë, kaq. Po, sa më shkurt, po, Olta, sa më ndonë t'i Olta? Eni, shkurt, Olta, shkurt të lutëm. Po, shkurt, po, më lërë të flasë. Po. Nuk ishe hapa, nuk pash hapa. Hapi parë dhe hapi dyti, Lori, si që është e këkërcimi? Qa, nuk pash asgjë. Olta, dhëtë të si të ndaj, nuk ishte hapin e qaqës, apo nuk ishte se do të asim shkurt? Nuk i pash fare hapa, ta kuptoj, nuk i pash hapa. Nuk i pash hapa, ta kuptoj, nuk i pash hapa. Nuk i pash hapa, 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 nuk i pash hapa.
nuk është komenti top. Ju lutem, po ju lutem, stop shkallën e vështirësisë. Të lutem, Olta, shkurt, të lutem shkurt. Lër të flas, sepse do të flas tani, për Enin. Sa më thoni pastaj që unë mbaj me hatër Enin, nuk e mbaj me hatër Enin fare. Atëherë, nuk pash hapa fare. Të mbuloj ti Odeta, më duket se e ke fajin, sepse ti i del përpara edhe e zë Enin dhe nuk duken hapat e Enit. Tregon, e dim që je profesioniste, bravo, qoftë shumë e mirë. Por tani mi ota bon tani se ke fol mjaftuar bona çfarë mendon bona? Dëgjoj se ti e di se çfarë pres un nga ty. Dëgjoj, un dua të shoh, në fakt un javës tjetër dua të shoh. Bona shkurt, të lutem shkurt. Po jo, nuk të zgjatem. Në fakt as vet nuk e di se çfarë dua të shoh, ama dua ta shoh atë që nuk e di se çfarë është ajo gjë që dua ta shoh, se ti në fakt nuk çalon tek hapat. Ti në fakt mua më çalon tek, nuk e di se çfarë të çalon. E di, a në fakt, për miku. Ska që sa e ka thonë. Se mua më ka ikur njëherë dhe së mikën më tani. Po, Lori, po shkut, Lori, të lutem shkut. Dhe gjo këtu t'jeni. Ti ke probleme si me hapat, ashtu edhe me koreografin. Po me hapat bazë më së shumë ti. Po pra, ja, kjo, këtë dhe thoja dhe unë, për vështërisim të ndë në gjithje. Ata e thashun, s'ka nevojt për sërizësh, problemin e hapave e thashun e para, shumës për sëri. Olta, ta marrë në dimin unë pasaj vazhdoti prap, të lutem... Ju lutem shkurt, të flasim njerën e profesionistët? Problemi është, Eni, që koreografia jo të sledzojnë fare. Në këtë javë të 10, ti duhet kishe minimalisht, së bashku me Odetën, një diagonale, një rreth, një pingule, një paralel piped, çfar do? Nuk lexoj asgjë dhe mbi gjitha probleme me hapat bazë. Me hapat bazë? Ka problem me hapat bazë? Jo, diçka them sa për hapat bazë, ju nuk keni se ç'të më thoni fare, se edhe ata të cilët mua më kanë më shumë inat, Luigino për shembull, më tha që me hapat e mi bazë un kam qen i shkëlqyer. Madje edhe më mirë se ç'Atalanta. Deklarate fort të lënë emra bilet. Ju mendoni si që doni. Atere, Eni, në falë sepse folëm pak shkurt për ty, se po nuk kemi kohë, po të këshim të këshim folë më gjatë, që që vetë ndjekim, vlerësimin e Uris. Balbona Selim Lari. 8. 8 pik. Lori Bala. 6. 6. Wow. Ilir Shaqiri. 7. 7 pik i Liri dhe Olta Gijari? Se thot pasaj Atalanta që ne kemi preferenca. 8 pik. 8 pik. Ate 29 pik për Eni Sheun. Nuk e dim si do shkoj kjo, se sa më shkurt të ishte diskutimi, kise si ti do kalosh në Ben Sof apo jo, do të shojmë në fund, kështu që mund të largohesh me Duart Rokitje. Faleminderit Eni Sheun, Eni dhe Odeta largohen. Edhe se u lodhëm, këj program më lodhë shumë, më duhet një program më i madhë se këj. Sepse i interesi juve, Juria, rrini aty, ho, se dimë ta si që rrini ju, prandaj. Hajde, Olta, qik, hajde se unë të pash. Hajde, qik, tani më të regonë që ke veshur të poshtë, se unë majtakave gjithë ditën. Hajde, këtu, hajde. Ja, kjo është Olta Gijari, ja. Pa taka, pa gjë, me këpus, ho. Hajde, Lori, bale këtu, hajde. Hajde, Lori, hajde. Ullu, Olta, ullu ti. Ja, kjo është Lori Bala, shiko zbathur, plumë ty. Mos da urotullo shumë të, si se dim që je mjeshtre, po shko tani. Hajdi Ilir, edhe ti ashtuje? Ja. Ua, Iliri. Do shkosh në cirt mas ti programi? Më rrim pak të vogla, po. Se që kam beshë është shumë bukur. Ja, kjo është regull për vete, shisa bukur është. Ik Ilir, ku e ke puprën? E odhe, mi. Puplën, more, këtë bona që ke veshur. Puplën, time, more. Ja, puplën. Unë e djeli kështë stuhi sot. Ja, bona. Bona me qizme. E kështë edhe për stuhi sot, prandaj. Ashtu me ndove, jo, po ishte, sot ishte djel. Ishte djel. Mirë, kemi ardhë në fund të programit për sot. Ky ishte Dancing Portokalli. Ne bashkë do të takohemi të djelen tjetër, por tani unë do të shkoj në një vënd tjetër, sepse duhet prezentoj një program akoma më të madhë se ky. Të shkondej këtë ashtë, gjishë. Nuk njësit të eci me këtaka.